Mirëmbrëma të nderuar teleshikues. Do të ndiqni tani si çdo mbrëmje edicionin qendror informativ për orën 19 këtu në Channel One, ku do të keni mundësi të ngjeni me trejat më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, si dhe vetëm pas pak ish deputeti i Partisë Demokratike Luan Skuqi do t'i ftuar në intervistën e mbrëmjes përballë gazetarës Klea Dervishi. Gjykata kushtetuese kanë zbardhur sot vendimin e saj për të shfuqizuar aktin normativ të qeverisë për nënpunësin civil. Vendimi për shfuqizimin e aktit është marr me një votim 5-4 mes anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Gjykata kushtetuese ka zbardhur sot vendimin e saj për të shfuqizuar aktin normativ të qeverisë për nënpunësin civil. Vendimi për shfuqizimin e këtij akti është bërë me një votim 5-4 mes anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Shumica që ka votuar kundër aktit normativ me arsyetimin sa i bie ndesh me kushtetutën shprehen në vendim se kuvendi në referim të kushtetutës dhe jurisprudencës kushtetuese nuk ka përmbushur detyrimet kushtetuese që ka të bëjë me vlerësimin në formë dhe në përmbajtje të aktit normativ, duke miratuar atë në kundërshtim me kushtetutën. Në këtë kuptim, miratimi aktit normativ që nuk ka përmbushur kriteret kushtetuese për cil antikushtueshmërinë edhe të ligjit miratues shprehen kështu pesantaret e gjykatës kushtetuese. Sipas tyre, urgjenca thjesht subjektive e qeverisë nuk mund të justifikojë përdorimin e institutit të dekret ligjeve. Ndonse qeveria ka një hapësirë të gjerë, diskrecionaliteti, nevoja dhe urgjenca janë koncepte që nuk janë imune nga kontrolli kushtetues në kontekstin e kufizimeve të vendosura nga kushtetuta. Pesë anëtarët e gjykatës vlerësojnë se drejta e pushtetit ekzekutiv për të ushtruar autoritetet me anë të akteve normative me fuqinë e ligjit duhet të justifikohet në çdo rast me praninë e rrethanave të veçanta që e bëjnë të nevojshme miratimin e rregullimit urgjent. Paralelisht me këto arsyetime, gjykata kushtetuese ka zbardhur edhe mendimet që ishin kundër shfuqizimit të aktit normativ. Sipas katër anëtarëve të gjykatës kushtetuese, gjatë procesit 45 ditor që i ka paraprim miratimit me ligj, nuk rezulton që nga ana e deputetëve të opozitës të jenë ngritur pretendime në kuvend për sa i përket procesit parlamentar të miratimit të këtij akti. Sipas tyre, kushtetuta ka parashikuar afatin 45 ditor jo vetëm në funksion të kryerjes së kontrollit nga ana e kuvendit, por edhe për t'i dhënë mundësi deputetëve të paraqesin pretendimet e tyre në lidhje me aktin normativ, me fuqinë e ligjit apo procedurën e miratimit të tij. Sipas tyre, referuar jurisprudencës kushtetuese, kuvendi është organi që i bën vlerësimin dhe kontrollin e nevojës dhe urgjencës dhe shqyrton praninë të gjitha elementeve të përcaktuara shprehimisht në kushtetutë për aktin normativ me fuqinë e ligjit si dhe pajtueshmërinë e përmbajtjes së tij me kushtetutën dhe ligjet e tjera në fuqi. Nisur nga këto por edhe nga arsyetimet të tjera, katër anëtarët e gjykatës kushtetuese çmojnë se pretendimi i deputetëve të Partisë Demokratike është i pabazuar, ndaj kërkesa paraqitur prej tyre duhet rrëzuar. Shefi diplomacisë shqiptare Ditmir Bushati dhe presidenti grek Karolos Papulias janë takuar sot në Athinë. Ministri i jashtëm shpreu vlerësimin se Greqia ka qenë dhe mbetet partner strategjik i Shqipërisë, ndërkohë që kreu i shtetit grek konfirmoi mbështetjen në rrugën e Shqipërisë drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Marrëdhëniet shqiptaro-greke në interes të paqes, sigurisë dhe zhvillimit të gjithë rajonit kanë qenë thelb të takimit të zhvilluar ndërmjet shefit të diplomacisë shqiptare Ditmir Bushati me presidentin e Republikës së Greqisë Papulias në Athinë. Ministri Bushati shpreu vlerësimin se Greqia ka qenë dhe mbetet partner strategjik i Shqipërisë. Ai u shpreh besim plot në progresin e marrëdhënieve shqiptaro-greke në interes të dy vendeve, sigurisë dhe zhvillimit të gjithë rajonit. Bushati vlerësoi rolin dhe kontributin e çmuar të presidentit Papulias në zhvillimin e marrëdhënieve miqësore dhe të fëqinjësisë së mirë mes dy vendeve. Gjatë takimit u shpreh vullneti i qartë mes palëve për të ecur përpara në raporte dypalëshe. Papulias u shpreh se marrëdhëniet dypalëshe shqiptaro-greke janë të një rëndësie ekzistenciale për rajonin. Papulias shprehu mbështetjen e Greqisë në rrugën e Shqipërisë drejt antarësimit në Bashkimin Evropian, ndërsa Bushati vlerësoi angazhimin e Greqisë për përshpejtimin e integrimit evropian të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Deputeti i Lëvizjes Socialiste për Integrim Vencel Tavu i ka bërë thirrje autoriteteve greke që të zgjidhin sa më shpejt çështjen e toponimeve. Kërkesa e tij erdhi në të njëjtën kohë kur ministri i Punëve të Jashtme Ditmir Bushati ndodhet për një vizitë zyrtare në Greqi. Mira qytetar shqiptar në Greqi, me styre edhe shumë qytetar shqiptar me komsi greke, jo vetëm që nuk mund të kalojnë kufirin për të parë të afërmit e tyre gjatë fundjavave, por nuk mund të kryejnë asnjë transaksion ligjor përderisa shteti grek nuk njep toponimet me emërtesat e vendit tonë. Mësohet se nesër ministri ynë i jashtëm zoti Ditmir Bushati do të vizitojë shtetin grek. Kjo deklaratë le të shërbejë si ftesë për trajtim serioz të problemit tashmë të njohur nga dy ministrat e sipërpërmendur.
Ministri i Shtetit i Mbretërisë së Bashkuar për Europën David Lidington është pritur sot në një takim nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Siç njofton zyra e shtypit në kryeministri, në fokus të takimit ishte perspektiva europiane e Shqipërisë. Lidington zhvilloi gjithashtu edhe një takim me kreun e Kuvendit Ilir Meta. Kryeministri Edi Rama është takuar sot me ministrin e Shtetit të Mbretërisë së Bashkuar për çështjet europiane David Lidington. Në fokus të këtij takimi ishte perspektiva europiane e Shqipërisë. Kryeministri Edi Rama njohu ministrin Lidington me reformat e ndërmarra deri tani, duke theksuar se pavarësisht se Shqipëria nuk e mori statusin e vendit kandidat në muajin dhjetor, qeveria shqiptare mbetet e vendosur në angazhimin e saj për përmbushjen e të gjitha prioriteteve të kërkuara në këtë proces. Nga ana e tij, ministri Lidington vlerësoi punën e deritanishme të qeverisë shqiptare dhe reformat e ndërmarra prej saj. Ministri Lidington shprehu mbështetjen e Mbretërisë së Bashkuar në procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Në takim u vlerësua niveli i bashkëpunimit ndërmjet dy vendeve, si dhe u shpreh angazhim për forcimin e mëtejshëm të bashkëpunimit në një sër fushash prioritare për Shqipërinë, veçanërisht në forcimin e Shtetit të Së Drejtës. Ndërkohë, ministri i Shtetit të Mbretërisë së Bashkuar për Europën David Lidington është takuar edhe me kreun e Kuvendit Ilir Meta, me cilin biseduan rreth forcimit të marrëdhënieve dypalëshe dhe ecurisë reformave në vendin tonë. Meta vlerësoi marrëdhëniet mes dy vendeve si të shkëlqyera dhe theksoi se Britania e Madhe përfaqëson një partner shumë të rëndësishëm për të ardhmen e Shqipërisë dhe rajonit tonë. Ai deklaroi vullnetin e plot për avancimin e agjendës reformave vendimtare që kërkon vendi dhe qytetarët, siç janë reforma administrative territoriale, reforma në drejtësi, si dhe reformat ekonomike dhe sociale. Ministri Lidington shprehu angazhimin e qeverisë britanike për perspektivën europiane të Shqipërisë dhe nënvizoi se forcimi i sundimit të ligjit dhe reforma në drejtësi do t'in kyçe në këtë drejtim. Lidington vuri në duke gjithashtu se Mbretëria e Bashkuar mbetet e përkushtuar ndaj Shqipërisë dhe rajonit, dhe në këtë kontekst është e gatshme të zgjerojë mbështetjen e saj në avancimin e reformave prioritare të Shqipërisë. Kryetari i Kuvendit Meta dhe ministri i Shtetit Lidington ndan bindjen e përbashkët se forcimi i dialogut politik dhe gjithëpërfshirja mbeten shumë të rëndësishme për progresin e reformave. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha gjetë një takimi me ministrin për çështjet europiane të Mbretërisë së Bashkuar. Lidington ka akuzuar qeverinë se ka kundërshtuar të drejtën e opozitës për ngritjen e komisioneve hetimore parlamentare. Sipas Bashës, në kundërshtim flagrant me banimet demokratike dhe traditën parlamentare në vend, majoranca Rama Meta, me dy vendime haptazi antikushtetuese, ka shkelur të drejtën e opozitës dhe të zgjedhurve të sovranit për ngritjen e komisioneve investigative parlamentare. Ndërkohë që ministri për çështjet europiane të Mbretërisë së Bashkuar David Lidington është shprehur se Mbretëria e Bashkuar është vendosur të vijojë bashkëpunimin dhe mbështetjen ndaj Shqipërisë në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Ministria për zhvillimin urban dhe turizmit Eglantina Gjermeni rikonfirmon edhe njëherë se do të pezullojë të gjitha kreditet buta për zyrtarët e lartë që kanë abuzuar. Raporti i brendshëm i Ministrisë së Zhvillimit Urban dhe Turizmit sa i përket përfitimit të kredive të buta ka nxjerrë në pahë edhe shkelje që janë bërë në përfitimin e kësaj skeme ku zyrtarët e lartë të shtetit kanë përfituar kredi pa dokumentacionin përkatës. Kështu ka deklaruar ministra e Zhvillimit Urban Eglantina Gjermeni në një dalje publike. Sipas Gjermenit, nuk janë trajtuar ashtu siç duhet familjet në nevojë për të përfituar nga skema e kredive të buta. Raporti auditimit të brendshëm të ministrisë dëshmoi se zyrtarët kanë përfituar kredi pa plotësuar asnjë lloj kriteri. Janë akorduar dhe lidhur kredi lehtësuese me nivelin maksimal të përfitimit, duke mos bërë asnjë lloj për llogaritje. Janë gjetur raste të trajtimit me kredi për shtëpi të funksionarëve që kanë në pronësi një apo dy shtëpi. Në fjalën e saj, Gjermeni tha se Këshilli i Ministrave në bashkëpunim me Ministrinë e Zhvillimit Urban vendosën të mos trajtohen më në mënyrë të privilegjuar zyrtarët e lartë të shtetit, duke theksuar se fondet e përcaktuara nga buxheti i shtetit për zyrtarët do të shpërndahen në kategoritë e familjeve në nevojë për të ushtrehuar. Vendimi i sotëm i Këshillit të Ministrave parashikon që fondet e planifikuara në buxhetin e shtetit për zyrtarët të alokohen në kategoritë e tjera më në nevojë për strehim, siç janë familjet që banojnë në ishpron të subjekteve të shpronësuara, të cilat përfitojnë kredi me interes 0%. Pa kohë më parë, antikombëtari banesave vendosi të pezulloj përkohësisht skemën e përfitimit të kredive të buta për familjet e pastreha, pasi sipas tij ka pasur abuzime në shpërndarjen e fondeve. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka aftuar majorancën qeverisëse të bashkëpunojë me opozitën. Basha nis këtë ftesë për bashkëpunim me kërkesën për ngritjen e një komisioni hetimor për shkarkimet dhe emërimet në policinë e shtetit.
Para grupi demokrat kreu i kse force politike Lulzim Basha i ka bërë apel mazhurancës që të pranoj ngritjen e komisionit parlamentar të kërkuar nga opozita për emërimet dhe shkarkimet në policinë e shtetit. Motej Basha theksoj se mazhuranca duhet të reflektoj edhe mbi reagimet e ndërkomtarve për bashkëpunimin me opozitën në funksion të parimit të konsensusit. Aleati ynë i madh strategjik Shtetet e Bashkuarat Amerikës i kërkoj këto ditë qeverisë shqiptare të gjejë një mënyrë të bashkëpunojë me opozitën. Rama dhe Meta duhet ta dinë se nuk shkohet në Europë me arrogancë, duke goditur konsensusin, duke goditur ligjin, duke goditur kushtetutën. Dyshja Rama Meta në një akt sfide dhe kashilliku trefisht ndaj kushtetutës vendit, opozitës shqiptare dhe partnerëve tan strategjik paralajmëruan rrëzimin e kërkesës së grupit ton parlamentar për ngritjen e një komisioni hetimor që do të hetonte dhe duhet hetoj ligjshmërinë e emrimeve, shkarkimeve dhe transferimeve në policinë e shtetit dhe pasojat e tyre në situatën e rënd të rendit dhe sigurisë në vend. Kreu i Partisë Demokratike paralajmëroi se seanca e sëntes në Kuvendin e Shqipërisë do të jetë një betejë e madhe politike ku ligji do të luftojë antiligjin. Opozita do të vazhdojë luftën, duke filluar me seancën e nesërme që duhet ta kthejmë në një arenë të madhe të ndeshjes së ligjit me antiligjin në një aul të gjyqit të ligjit ndaj antiligjit që nuk mund të marrë peng demokracinë dhe shqiptarët. Basha Motiu shpreh se detyra e opozitës është mbrojtja e demokracisë si një ndër të drejtat themelore të njeriut. Ministria e Zhvillimit Urban dhe Turizmit ka konfirmuar vullnetin e qeverisë për realizimin e premtimeve për procesin e legalizimeve. Së bashku me drejtorin e agjencisë Artan Lame, Gjermeni ka deklaruar se shkak për mos funksionimin siç duhet të këtij procesi deri më sot ka qenë mos koordinimi i institucioneve. Ministre e Zhvillimit Urban dhe Turizmit, Eglantina Gjermeni, nga takimi me drejtorët e rajonat të Aluizmit, u shpreh se angazhimi i qeverisë për legalizime qëndron, megjithëse ka pasur një mos raakordim mes institucioneve. Ajo theksoi se përgjegjësia e qeverisë, Aluizmit dhe institucionit që ajo përfaqëson është rikthimi i besimit të qytetarëve tek institucionet dhe tek vetë procesi i legalizimit. Jemi të angazhuar plotësisht që duke vendosur kontrolin mbi territorin, të arrim që të mos lejohen ndërtime të tjera pa leje, por ama në proces legalizimi të vazhdojmë për gjithë qytetarët që kanë nevojë për ta përmbyllur këtë proces. Përqasja e agjencisë legalizimeve dhe e gjitha drejtorive rajonale në rrethe do të jetë proaktive, do të jetë duke shkuar ne tek qytetarët, duke ndryshuar mendësinë dhe përqasjen e deri tanishme, duke kërkuar vërtet angazhim maksimal të gjithë specialistëve, ekspertëve që do të merren në këtë proces. Një herësh edhe kreu i Aluizmit Artan Lame është shprehur se ky mos koordinimi i institucioneve ka shkaktuar mangë te qytetarët për zgjidhjen e çështjes së pronës. Ajo që ka ndodhur ka qenë jo vetëm mungesë raakordimi, por në shumë raste edhe mungesë dëshire për të marrë vesh midis vetë institucioneve, duke trajtuar veten secili prej tyre si pashallëk më vete. Kush është penalizuar nga ky organizim i organizuar nuk kanë qenë institucionet, por qytetarët, varavingët e cilëve në përzyrat e shtetit pastaj janë kthyer në makth për ta. Reforma e ndarjes dhe regjistrimit tokës sipas ligjit 7501 ka ngecur, duke ngecur për një lloj pastaj edhe gjithë vazhdimi i legalizimeve në zonat rurale. Sipas ministres së Zhvillimit Urban dhe Turizmit, një tjetër sfidë në këto institucione është edhe lufta kundër korrupsionit, e cila është një ndër shkaqet që procesi i legalizimit është sërzgjatur me vite. Shembet një ndërtesë 7-4 në zonë njohur si Vilat Gjermane këtu në kryeqytet. Mësohet se janë dëmtuar edhe disa ndërtesa në zonë ku ndodhej pikërisht kjo ndërtesë 7-4 e cila u hodh në erë me lënd eksplozive. Shembet godina 7-4 në hyrje të rrugës Elbasanit. Pas tre tentativave të dështuara për të shembur ndërtesën, forcat Gjenio arritën të finalizojnë aksionin me herën e 4 të rrethorës 15:39 minuta. Shkaki dështimit plot 3 heri tentativës për të hedhur në tokë godinën ka qenë një defekt në përcjellsin elektrik, ndërkohë është dashur ndërhyrje e forcave Gjenio për të ndëruar përcjellsin e për të bërë të mundur më pas ndezjen me Tritol. Nga shpërtimi nuk pati dëmtime të objekteve të tjera për në rreth, ndërkohë që në vendin e ngjarjes ndodheshin edhe zjarr fikset për të bërë të mundur shuarjen e flakëve dhe largimin e pluhurit të krijuar nga shembja. Inspektorati Ndërtimor Urbanistik Kombëtar dhe forcat Gjeno që për ditës së djeshme bën të mundur hapjen e hapësirave në të gjitha kolonat mbajtëse të godinës ku vendos sasia e caktuar eksplozivit, në mënyrë që gjatë shpërthimit të kuputen kolonat mbajtëse dhe godina të shembet brenda saj, pa dëmtuar objekte për rreth. Morën masat edhe për devijim të qarkullimit të automjeteve duke bllokuar disa rrugë kryesore pranë objektit.
Albert Stafa është një tjetër bombërës i arrestuar nga policia e shtetit. Ati u gjetën një sërpajisje që krijonin bomba me telefon. Policia po jeton edhe përkapjen e personave të tjerë që mund të kenë lidhje kriminale me Albert Stafën. Pas Julian Sinanaj, një tjetër person bie në prangat e policisë për prodhim dhe shitje të bombave me telekomand. Policia e komisariatit nr. 6 në kryeqytet ka arrestuar në flagrancë shtetasin Albert Stafa, i cili në bazë të hetimeve të kryera prodhonte dhe tregtonte lëndë plasëse të telekomanduara. Gjatë kontrollit të bërë në banesën e 30 vjeçarit Stafa, lindur dhe banues në Bërxhull të Tiranës, u gjetën 2 kallëp tritoli, 120 fishek M56, një celular i cili ishte i lidhur me disa tela dhe me një çelës elektrik, një bateri, fitila zjarë për cielës të mbështjela në formë rrethore, 2 kapsola detonatore elektrike, dorash, kaçelca elektrik, gërshëra, kaçavida, disa karikue celulari e të tjera sende të cilat shërbenin për të realizuar një ngjarje. Arestimi i shtetasit Albert Stafa vërteton një tjetër rast të prodhimit dhe tregtimit të lëndëve plasëse të telekomanduara. Pak ditë më parë, policia arrestoi Julian Sinana, i cili akuzohet se ka kryer një sër vrasjesh në Greqi dhe Shqipëri. Në banesën e tij u gjetën një arsenal i tërë mjetesh që shërbenin për të përgatitur bombat e telekomanduara. Pas arrestimit të sotëm të Albert Stafës, vazhdon puna hetimore dhe proceduriale për të identifikuar të tjerë persona të përfshirë në botën e krimit apo të quajtur ndryshe bandave me tritol. Materialet proceduriale do t'i kalojnë prokurorisë rrethit gjyqësor Tiranë për veprën penale të prodhimit dhe mbajtja pa leje armëve luftarake dhe municioneve, parashikuar nga neni 278 fraksion 1 kodit penal. Shpallet gjendja e emergjencës mjedisore, Komiteti për Menaxhimin e Mbetjeve rekomandoi ngritjen e një task force për këtë situatë. Gjendja më e vështirë paraqitet në Orikum, Velipoj, Vlorë, Sarandë, Shkodër, plazhin e Orikumit, Grykderdhjen e Semanit. Gjithashtu problematike janë edhe pikat kufitare. Komiteti për Menaxhimin e Mbetjeve vendosi sot shpallin e gjendjes e emergjencës mjedisore në vend, si dhe rekomandoi ngritjen e një task force. Situata është emergjente, probleme ka në të gjitha qarqet, sidomos në qytetet kryesore dhe rrugët e tyre. Ka pohuar sot një konferencë për shtyp, zëvendës ministrja mjedisit Oljana Ifti, njëkohësisht kryetare Komitetit për Menaxhimin e Mbetjeve. Sipas saj, gjendja më e vështirë është në Orikum, Velipoj, Vlorë, Sarandë, Shkodër, plazhin e Orikumit, Grykderdhjen e Semanit. Gjendja problematike ndeshet edhe në pikat kufitare deri në qendër të qyteteve dhe kryeqytetit. Sipas Ministrisë së Mjedisit, kjo jo vetëm krijon imazh negativ tek vizitorët, por paraqet kërcënim për mjedisin në tërsi. Përmirësimi infrastrukturës në rrugë dhe institucione për personat me aftësi të kufizuara ka qenë fokusi i një takimi ndërministror. Në të u theksua domosdoshmëria e zyrtarizimit sa më të shpejtë gjuhës së shenjave, si dhe integrimit personave me aftësi të kufizuara në jetën sociale. Kërkesat e herpasershme të personave me aftësi të kufizuar për krijimin e kushteve të lëvizjes në rrugë dhe institucionet publike duket se do të gjejë zgjidhje pas një nisme të ndërmarrë nga Ministria e Mirëqenies Sociale dhe Rinisë, e cila ka për synim ndalimin e krijimit të barrierave të tjera në mjediset urbane si dhe fillimin menjëherë nga puna për eliminimin e barrierave ekzistuese dhe krijimin e aseteve për pak në hapësirat publike. Nga mbledhja e Këshillit Ndërministror për miratimin e rregullave për personat me aftësi të kufizuar, ministri Veliej theksoi domosdoshmërinë e miratimit të një ligji për pak me qëllim integrimin e tyre në jetën sociale, si dhe një tjetër hap i rëndësishëm do të jetë zyrtarizimi së shpejtë i gjuhës së shenjave. Ministria e Mirëqenies Sociale dhe Rinisë është në procesin e miratimit të një ligji për aftësinë e kufizuar, që do t'i orientojë personat me aftësi të kufizuar drejt integrimit në shoqëri, duke i nxjerrë nga skema e përfitimit pasiv dhe duke planifikuar buxhetet për ta, që shkojnë gjithnjë më tepër për sigurimin e shërbimeve, për rehabilitimin, arsimimin edhe punësimin e tyre, përmes heqjes barrierave ekzistuese institucionale, po dhe këto mjedisorët për cilat jemi mbledhur sot. I pranishëm në këto konferencë zëvëndës kryeministri Niko Peleshu shpreh se përveç nevojës emergjente të ndërhyrjes në përmirësimin e infrastrukturës për personat me aftësi të kufizuar, duhet të ndërhyret fillimisht në asimilimin e mentalitetit brenda familjeve të tyre. Më tepër se sa një respektim të drejtë, ne duhet ta shikojmë të problem si një potencial të fjetur, si një energji të fjetur, të cilës nëse i krijojmë klimën, nëse arrim ta luftojmë mentalitetin qoftë edhe brenda familjeve ku ata jetojnë, ky komunitet ka brenda vetes njerëz të cilët nëse u krijojmë klimën e duhur, mund t'i shtojnë vlera shoqërisë tonë. Në këtë kuadër, Ministria e Mirëqenies Sociale ka bërë publike edhe planet afatgjata që do të fillojnë me evidentimin nga ana e ministrive të gjitha barrierave në objektet publike, sipas përparësisë dhe fluksit të qytetarëve.
Djali ish presidentit të Kosovës Ibrahim Rugova, Uk Rugova, edhe deputeti parlamentit të Kosovës është arrestuar sot nga EULEX si dyshuar për pjesëmarrje në krim të organizuar dhe mashtrim. Në orët e para të mëngjesit të sotëm, forcat policore të EULEX-it kanë pastisur shtëpinë e Ibrahim Rugovës në lagjen Velania të Prishtinës. EULEX ka arrestuar Uk Rugovën, djalin e ish presidentit Ibrahim Rugova, ka qenë nga prokurorët e EULEX i cili ka urdhëruar arrestimin e Uk Rugovës, lajmin e ka bërë të ditur avokati i tij Bajram Tmava. Ky i fundit u shpreh se kërkesa e prokurorit është që Uka të ndalohet për 48 orë. Avokati Tmava tha se EULEX dyshon se djali ish presidentit të Kosovës Ibrahim Rugova akuzohet për krim të organizuar e shpërdorim të detyrës zyrtare. Avokati gjithashtu tha se ka qenë i pranishëm gjatë bastisjes me kërkesë të dyshuarit Uk Rugova, ai nuk ka dhënë hollësi se për çfarë krimesh bëhet fjalë, por ka thënë se do të jetë avokati i tij. EULEX bastis shtëpinë e Ibrahim Rugovës, ndërkohë bën të ditur se ka edhe të tjerë të dyshuar në lidhje me këtë rast, kur pritet të ketë edhe arrestime të tjera. Sot në mëngjes ka filluar një operacion bastisje dhe arrestimi ndaj një grupi të pandehurish, të cilët janë të dyshuar të jenë të përfshirë në një grup kriminal që dyshohet për kryerjen e veprës penale të krimit të organizuar, mashtrimit dhe ushtrimit të ndikimit. Operacioni është pjesë e një hetimi të përbashkët i policisë së Kosovës dhe EULEX-it, ka thënë Blerim Krasniqi, zëdhënës i EULEX. Qeveria e Kosovës ka miratuar projekt ligjin përmes së cilit synohet të jepet fund praktikës së kosovarëve që marrin pjesë në luftra jashtë vendit. Sipas këtij projekti, ata që shkojnë për të marrë pjesë në konfliktet e jashme do dënohen me 15 vjet burg. Shkak për këtë projekt është bërë nisma e shumë të rinjve nga Kosova, të cilët u nisën në seri për të luftuar rebelët që luftojnë kundër regjimit të presidentit Bashar al-Assad. Qeveria e Kosovës miratoi projekt ligjin përmes së cilit bashkimi në konfliktet armatosura jashtë territorit të vendit konsiderohet vepër penale dhe e dënueshme deri në 15 vite burg, ka bërë të ditur ministra e Integrimit Vlora Çitaku. Kombet e Bashkuara denoncojnë Vatikanin për adoptimin e sistematik të politikave që kanë lejuar priftërimve abuzimin seksual të mira të miturve në mbar botën. I menjëhershëm ka qenë edhe reagimi i Selisë Shenjt, që ka deklaruar se do të shqyrtojë raportin, por e ka vlerësuar si interferencë. Një raport ronditës i Komitetit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara denoncon Selinë Shenjt të Vatikanit për abuzime seksuale masive ndaj mirë fëmijëve. Raporti i cili është shfaqur në gjitha mediat botërore, thekson se Vatikani ka miratuar sistematikisht politika që lejojnë primftërin të abuzojnë seksualisht me mira fmi. Komiteti i OKB-s për të drejtat e fmive u shpresë se Selia e Shenjt duhet lërgoj me njëherë të gjithë primftërinë, të cilët dyshojnë se kanë abuzuar me fmijet. Gjithashtu komiteti kritikon ashpër sjelljet e Vatikanit, kundrejt homoseksualitetit dhe aborteve. Pas tyre akuzave ka reaguar me njëherë Vatikani. Ky i fundit u përgjigj se do të shqyrtojë raportin e publikuar, por akuzoi autorët e raportit për interferencë. Selia e Shenjt konsideron vërejtjet në raport, por megjithatë i vjen keq të shohë përpjekjet për të ndërhyrë në mësimin e Kishës Katolike, në dinjitetin njerëzor si dhe përsërit angazhimin e saj për mbrojtjen e drejtave të fëmijëve, thuaj në një deklaratë. Ndërkohë që Vatikani ka ngritur një komision për luftuar abuzimin ndaj fëmijëve në Kishë, Komiteti i OKB-s për të drejtat e fëmijëve deklaron se Selia e Shenjt duhet të hap dokumentet e gjithë klerikëve, të cilët kanë fshehur krimet e tyre për t'u shmangur përgjegjësive. Do të ndrojmë krejtësisht temën e informacioneve gati ngritja e siparit e edicionit 64 të festivalit ndërkombëtar të filmit në Berlin. Berlinalja ka shtruar tapetin e kuq dhe në hapje do të ketë aq shumë të ftuar nga Hollywoodi sa nuk ka patur prej kohësh në hapjen e një festivali filmi. Starton të njëjtën edicion i 64 të festivalit të filmit në Berlin. Identiteti specifik i Berlinale është pikërisht tregu i filmit europian, që është një nga tre tregjet më të mëdhenj në të gjithë botën. Festivali do të hapet me filmin The Grand Budapest Hotel, një dramë komedi ku luajnë emra të njohur si Bill Murray, Jude Law apo Edward Norton. Për gjatë 10 ditëve në vazhdim, Berlini do të transmetojë më tepër se 400 filma. Pjesë e jurisë për këtë vit është edhe aktori austriak, dyherë fituesi çmimit Oscar, Christoph Waltz. Rëndësia e festivalit të filmit në Berlin pasqyrohet në pjesëmarrjen e emrave të njohur në botën e Hollywoodit. Aktori George Clooney ka mbërritur në qytet për të prezantuar filmin më të fundit, The Monuments Man, një prodhim që rendite aktorë si Matt Damon apo Cate Blanchett. Disa nga filmat që kanë filluar të bëjnë zhurmë në nivelet kritike janë The Nymphomaniac me regji të Lars von Trier dhe The Two Faces of January me aktorë si Viggo Mortensen dhe Kirsten Dunst. Çmimi i parë në edicionin e kaluar të Berlinales shkoi për dramën familjare rumune Child's Pose, që fliste për përçarjen e krijuar midis të varfërve dhe të pasurve që prej fundit të komunizmit. Të nderuar teleshikues, përfundon këtu ky edicion live. Faleminderit që na ndoqët. Ndërkohë ju kujtoj dhe faqen tonë zyrtare të internetit, channelvizuan.al, ku mund të na ndiqni për të rjat më të fundit.
Këtu ndajemi bashkë, natë e mirë. Natë e mirë.